Në fund të marsit të këti viti, gjykata e krimeve të rënda dënoj me 156 vjet burg në total 8 të pandehurit, e akuzuar për grabitin e blindave me para në rrugën e Rinasit, ku i përfshirë ka qenë edhe Admir Murataj. Por për këtë të fundit u vendos pezullimi gjykimit, për shkak se hetimet ishin në munges, pasi Murataj nuk u arrestua asnjëherë. Pas grabitjes së fundit të miliona eurove brenda pistës së aeroportit, Prokuroria për Krime të Rënda ka rihapur hetimet për Admir Muratajn, i cili mbeti vrarë gjatë sulmit me armë. Sipas zburimeve, hetime synojnë të zbulojnë nëse ndonjë nga personat që ka marrë pjesë në tre grabitjet e mëparshme ka gisht edhe në atë të së martës. Nga hetimet e mëparshme, organi akuzës ngriti dyshime se pjesëtar të kësaj organizate ishin rreth 20 persona, por pjesa më e madhe tyre nuk u identifikuan. Nga ana tjetër, dy prokurorët Besnik Muçi e Arens Çela janë në pritje të përgjigjeve të akte ekspertimit që po bëhet provave të mbledhura në furgonin me mbishkrimin hetimit tatimor.